Që kemi shqipe? Për mos humbur asnjë postim, like dhe subscribe kanalit. Faleminderit. Kok, gjëm shpejt, për kok djemve, Kozaku më ka thonë mos janë nis lekt, se kam me qa prap. Nëse jo, unë e Tani shti po pranoj Kozaku, shiku po se kam shaj 24 orë, unë Kozaku i kam thonë nuk shaj se kam thonë Belgjik, thonë sa burra, ma ato burrë nuk është që kam një respekt mua për atë burrën se e kam pasë ka qenë edhe ai si puna Kozakut. Po kur e jap fjalën, ja kam dhënë fjalën, i kam thonë. O fire, kof djali majro pëqi ma i sherre, nëse s'janë këtu fjalë të vërteta. Po qose ka thonë rob mund bie pidh, më qose ka thonë për mua. E nëse rëndësit ja qifsha rob në pidh dhe firë, si çfarë me motrën pidh qose ka bë për mua. Ore shok, unë e thash, rëndësit ja qifsha rob në pidh. Ore me thonë drejtën vdek familja, o plak për kokë familjes, unë nga e era, kupton, unë menoj pavarësisht se e shaj, kam bo gabim me këta si lolli, taksirasi, tak, o shoku, ka qenë burrë me mustashi, ka ndodh taksirata prita se në jo, medit e mu, kush jena puni puni, se s'njip na për pushk, se kena Jo. shkret, e kena vra, kena bo. Unë kam tallë me rastin e këtij, kam bo gabim atje të bombe me karin pjellë, që ashtu ndodhë dhe mu, se kështu kur tallësh me tjetrin, ndodhë dhe ty. A jam E futën prapë me të s'ka përmend shajt, kur prap. E prapë s'ka shajt. Si ta, Edhe prapë kupton, unë jam s'kam fajtor. Edhe nëse të kam, nëse të rrej një fjalë medi, rëndësit rob në pidh. Nëse Nuk e di, jo. unë të thash, Kërkoj falje, a kupton? Ti dash kërkon dash mos kërkon. Gjo, gjo, Kam kur shajt zot, gjithmonë, gjo, gjo, unë kur kërkoj zoti, falje se ta kam o, shajt djalin, kam shajt çikën, qa Gjam faj kam shpejt. ata janë fëmijë. Kërkoj falje për familjen tënde, për babën tënd, për krejt. Gjithashtu faleminderit, gjo, kur zoti i fal kush jam unë mos me fal o fajri. Po që këtu janë qa me kot, po nuk janë gjana të mira se kur s'kam ra me edin qafty, kur? Jo, rob s'kira, tham drejtën. As jam fut, ka dash me Kozaku me futi trika, kur s'jam fut medi një herë me të qa ty. Edhe kur prapë s'do të qaj medi. Unë gabimin e kam bo, ku i ka ndodh taksirati me punën e sherrit. Nja, dytën që kam shat, kam shat se më futet bllok vlla. Në bllok nuk i futet ti, ma mirë thuaj vlla sa ti ti qu, kërkoj falje, sa të rrejta. Unë trego, unë e tregova. Unë për që ata nuk merr njerëz me mua, se po than po, unë po më than, Unë e po më tre, unë e tre, unë, unë, o faj, unë tregova qa më tha Robi. Lloj qofse ta ka bë Kozaku, ty mos ja ço fajit lek se të çan do të bëj rob mund bie pjellit, kush zot në gjë për mu, je mos i ço, je mos i bo, ja shi modrat, ja shi këtë rob e familjes se jam i vetmi në TikTok, që ju tan ditën audiencën e kam as sy të lëpi gifterave, as o met hajde im bëjmë shana bashkë, e bëjnë një lojë me organizim, as njonit, as makari ish. Ai që e kupton që rritu fol për mu, ja shi këtë rob të modrat, ja shi familjen tek pull, jam mes për A thonë edhe në telefon më ka thonë dhe 100.000 herë, aj do djegët, do ta rrapë, do ta bojnë, do ta bojnë, do t'i bojnë, aj i ka Po, robota. unë kam edhe informacion tjetër se më ka thënë mu në Barcelonë se ka desh me dhënë lek me kanë lyp 15.000 edhe se di se i kanë lyp, ka thënë jo jo, për me mëra mu. Që kështu se më kanë thënë sa djem. Edhe në Ai gjën tha gjë. mu jo, tha nuk është e vërtetë, më tha mu. Për kokë Edhe për ballin e për Hazardin ka fut kin triga. Ore, qofë se bën intriga, ai vari karin, ai As qafë. balli, as Hazardi kur nuk të kishin sha, po ketë kjo është i bo ki intriga, në gjë. Edhe ki i thirr djem privat ja merkarin goj. Ta dish edhe një sen, Xhemajl. Kjo është djali ma i keq që ka pjell nona shqiptare, o Xhemajl. Dyje se kjo është intriganti ma i madh. Ky tan kohën që rrin, thirr njerëz na për telefon, bën intriga, nej knej, o fire. Gjobe Medi se e njoh këtë përdhok që 7 vjet. O fire. Beson be vëlla, imagjino më njoh ti mirë se musa. për atë punë, për atë punë me thënë drejtën, ti i ki majtë edhe i ki majtë edhe me bukë. Me sa Po e kam deklaruar edhe vetë. Medi më Po e- çoj 1000 euro, Medi më çoj kaq, Medi kështu, Medi ashtu. Sa ka thënë ato? Unë ja kom nis për me 20-30 euro aty na për 2-3 muaj o vëlla. Edhe del çan. A kupton? Rrot Ai qoftë ti se je, pra se me anis tjerit ma majt me bukë, që ashtu s'u i ki majt me këta të mira. E në fund me dal me të prem besën, me të bën diçka unë ja shi këtë rrëp të shtëpisë, janë nxjerrë ata lek për bëdhe. Po ti je ti, nasha ke punë për të rezista me prish familjen, mu Jo, më a në di lloj a di o fire. Qyre, nisan ta tha Medi. Ai nal qef çdo sen. Normal, më normal, se për atë punë, po si bën e gjë ti, është zoti që e merr atë hakun. Ai të prek ma keq se me të prek dikush tjetër. Jo si më ti rëp thon. shtëpie, o çuna, nuk dua si lek më vdek të familja i kam, t'ja shej me ti, t'ja e marr numrin, t'ja shej po si pata mbi 3000 euro në TikTok pa trejek, o zot ja pifsha non stemet e vorri, e pifsha ta një të vetëm në burg që të kape, mos pifsha më një. A Xhemal, unë të kum pa ty, ai fut. Se kam ke lek, po mu merr një natë se më futi blok, a kupton edhe e Po, shaj. po ne të futët kurva, ne ta dhojnë se ka thonë këtu. Ja qifsha Po, arë ja. në pith. Ja qifsha rëp me rajtë rëp në pillë. Pa mirë më qoftë se e ka thonë ai tash e ha çet min edhe ndoshta se pranon. Unë unë nuk unë pse pse a menon që ka met 500 euro, pa di çka ishke problemi o, o Fire, se ky ishke në borxh deri në fyt. Edhe ky lypke ndim, kupton? Me ja çu 500 1000, 500 1000, edhe nuk i nis qa lek. E kur nite që duhet me t'i çu ty lek, ti erdh keq. A, thonë ma kapi ky edhe s'um nis mu. Ti e din që kjo është i zhyt deri në fyt me borxhe, ti e din. Ti e din vet. Po mirë më me do ta bëj pyetje, sa mirë është me ta prap? Kur i ke punë për drejtësi, pse mirë është? O plak, qoftë se ti tu që ato sene si nxjerr që ato në viti, që ato jetë luksi që e ke ti, a di si na për ty o plak, nasha mund t'jena, mund t'jena djem që mund gjujmë, mund bojmë, po ti ke rasti me jetën që e ke ti, jetën e luksit në jena njerëzit më të varfër, më të lodhmit. Sa mirë është me ne vëlla? Pse ju kot në TikTok mu mër me njerëz? Këtë tham diçka, do me thonë diçka. E mallkofsha atë ditë që e kam njoftu Kozakun edhe këta që e kam njoftu. A e ka qenë ditë, a e ka qenë ditë e mallkimit. A e ka qenë ditë e mallkimit me njerëz degjenerum që i kam i kam njoftu. Pi asaj dite ju mallku në jetë me këta djem që i kam bo shok. Shumë është e vërtetë që ai të dhon Fire. Shumë është e vërtetë. Topi se lum. Mashallah, mi pasun punë për terezi. O, o, po Fire. Tani ta jap, tani kam investoj më pa burg, mbylli jetën në burg që të tu mër me shta, ose s'merr me TikTok vëlla, çka dalën, mu mër të më lloj lapet, se të kem unë lek, unë shirë unë e bëj famën në jetën reale, jo për për ekranit. A u tani kopi pilo 2 metra e gjithë djali. O për kokë kalamajve shumë mirë e thuti, ose vetëm ti që ma thu. Po dhe robtë e mi ma kanë thonë, o, o Fire. Qa lypun këtu? A është e vërtet? A është e vërtet? Po ti ty të kanë marrë qafë, ti thu kozak, se kanë fut në balle, me tjerë. Mu më ka marrë ai në qafë, ai intriganti. E kërta se kjo është vigjos, kjo është smunjet. Edhe një sen ta tham Fire, në shpejt medin. Qa bëhet jashtë TikTokut, në për Whatsapp, a mos i beso kujt me adhon lokacionin e me kallzu në një gjatome. Jo mos ja tërgëj shtu me lek hapë. Jo, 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 mos i beso këtynve që të rrinë shok. Se këta ta bojnë gropën, gjo, gjo medin, që këtë medin e keq. Nëse të zojnë... Mirë, mirë, po mi një gjo, a, a të beso ti për shembull se ka pas gisht Kozaku. Ke po, po. Mu ma ka thonë, mu ma ka thonë që ta, kur të ka nolë taksirot, ty pa shaqet kafe që e a, a di pse e di? A di pse e di? Kozaku ka pas ide. A di pse e di? Erë, thot po erë jo tani, me rast. A di, a di pse e di? Se e patëm lonë mu taku aty, pse nuk erdhaj? Ai tha rrugë, po, ai tha rrugës jam të ardhë. Ku met ai rrugës? Unë mendoj se ty të ka marrë ai në Shqipni, me të afru këtë të tjerë, ai tjetri me çu këtë tjetër në të Unë këta Kozaku më afroj, shkum aty, bonëm hangrëm buk, ikum, nejtëm dy ditë bashkë dhe Kozaku e boni planin, ma tjetën dhe Kozaku ma boni. Pse, a Kozaku po do... Që një sekundë, çuna. Që një sekundë. Tjetë për... Ore, e lejmë se mjeti është më i keqi këtë Kosovës. Tjetë puna për mi besu Kosovarve, unë kam shku në Gjermani këtë rënjicaku, sa më ka ndodhë taksirati me bakat, se për i përnemi për jap famë këtë, sa më ka ndodhë, kam shku, më ka morë, rënjicaku, ka ardhë, më ka morë, më ka majtë, në qytetin e vetë, ka pagu hotelin, ka dhonë edhe lek në dorë, se e ka morë titi pri Barcelone, shok mas shoku, ka thonë, ike ma merë, e më ka thonë, që dush, hekër, krejt i japun. I ka thonë, mi pjerës, mi ka thonë, si i ka thonë, atje në Barcelone, mos ja jep, se po po, e më odhe, si Gjermania është keq, edhe kujt vjetë që mund të ndodhë, as mi ka thonë hekrin, as i gjo. Pra të punë, të rënit sa, ka kupton Kosovë, sa nuk ka të se këtë Kosovar, i mos i besa se janë pa besë, ka dhe Kosovar gjemë të mira, shqiptar të Kosovës, se të muajnë a kupton, rëpë të modë, s'ka pillë modë me të prem besë. Në mos kujtojnë se janë këtë si të presin besë të muajnë polici e ku dion. O fire, po na i... O, o, o fire, pes, pes një gjanë ty. Po a ishte Kozaku këtu, a pa ta Klevjën 2-13 muj këtu, a i pa ta quna, ta ka mujt një prem besë, mi ndodh naj gjo, që shkam dashtun. Po ja më por se se nuk ka se. S'do të thonë ai i Kosovës a Shqipërisë, ka shqiptar të këqij ku të shkosh, ka po shqiptar. Jo më normal, po sa që jam më i përbazur se çfarë thonë se ka dhe shqiptar të Kosovës se robt e motra ta lënë jetën që aty. Edhe janë bërë shula se bëj gabim unë që e rritu shaj që shtu nuk asi shaj këtë Shqipën e Kosovës. Unë mund Gjermanin ka prit Rënicaku, o vlla, shqiptari i Kosovës. Në Barcelonë ka met me shqiptarin e Kosovës një javë rresht, ditë për ditë, fleshim një vend. Ose e shini rob, se ka dhe shqiptarë të Kosovës se nënë motra e kanë zemër si luani rob. Vdek familjet i hypin edhe avionit, të vinë që të të kapin personalisht, e rob të motët i thënë edhe burgut hapu, po s'kam punë me tonë plak. Unë se e kam, e kam me nej spion, me nej pjellë rëpsh, që merr policin, si i hek vetllat, se do mu shinë bëthun e këtë e kam. Mos e kam me këtë Kosovë, se ka kos, shqiptar të Kosovë se vinë ta fusin në altin, robtë e motra ta fusin plumba në lule të ballit, mes ditës, mes qendrës. Shumë mirë e tha, po ky s'ka problem me kosovarët. Jo, jo, me këtë se kam robtë e motrat, arreja, unë, a kupton, ka Kosova, ashtu se mjekin shqiptar të Kosovës, se mjekin ditë për ditë, edhe më dun, edhe edhe më bëjnë support, me share, me like, nashe me geek të zgjujnë, edhe me të komentet, të memet, të senet, më supportojnë. Edhe nuk ja hedhi poshtë. Edhe fajrën, gjo shpejt am diçka me dhe një sen ta tham. As me Rezardin, as me Ballin, mos u merr se këtë Kozaku është i bo. Kozaku masit kapët i merr privat. Jo më po më shajti Rezarti, më para 3 ditësh. Më erdhë mu, para 4 ditësh më tha mu, jo, po tha ky ka punë me ka ka me të Kosovës dhe mu më ka shaj, e në fund shajti mu dhe iku. Për sa ta e shajta Rezartin. Dhe Rezarti as nuk Rezarti as nuk të përmend as Balli, që unë po të them. Po Ko- Kozaku i thirr në telefon, ngjom, ngjom, ngjom ç'a bën Kozaku. Ngjom. Kur e ka thirr Kozaku? Dje e thirri Ballin. Imagjino, masi ai shkon aty ki i thirr, thotë jo më vlla isha tap. O vlla, i kam incizimet. I kam gjitha gjana që i kanë. Kozaku, dja, Kozaku të len të vret me buk ngojë, o fajer. Mës, ajo është djalë, a ki pas si që ka zemrën i ka dhe punë, ka me si qenë, pijanec narkoman, në shpi mrena. Robi ti qinderum, borxhet dhe i në qa do pi ti? Pa i lyp me ngec me dikon, si puna jote, si puna dikuj tjetër. A është djali të qinderum, o fajer. Se di rob shpije, qosi, a me ma mirë se zoti është i madh, po e ka dhe fëmijën, se di, po u marr me intriga me sene. Po s'kan kalamajt faj, inshallah zoti arrit kalamajt jem t'i bon plak, bon pleq katunit, si kanë kalamajt faj, o vlla. Si ka, inshallah zoti arrun kere kalamajt me në të mi. Me sene, du të mi menu gjanat, mos me bo intriga sene, se është zoti i madh. Jo, e menon Nëse si o ne, du të jep fjalë, vdek familja, nuk shaj më, kur bëjt jep fjalë, jep fjalë, vetëm mos më bjerë nesh, Unë punë tonë... O, o, fire, për... Ne kena një gjithë moti ma ke majtë kronë, edhe me kusojnë ku i ka kena tallë karin me ta. Kur s'kam, kur s'kam tallë me ty herë? This is, this is my friend. Not Hello. This Yeah, is my you're- friend, they live in Germany. They live in, oh, sorry. Ah, you are Fire, you are Fire's girlfriend? I know. Fire is famous number one. He's my Ah, friend. he's have, he's have boyfriend. Your boyfriend is a superstar. Inshallah t'jep me gjë me pi ma votë ja ha pillin. Gja Fire. Sa ka bujt që t'je burg rob të motë. Ke guapa, e pse Rob të ke motë tash dar pilli rob të shtëpisë. ku iki, Jeto ku këtu për iki. ka letra. Harrova ti thom ke guapa. E, o plak, për menimin tem rob të shtëpisë ta them drejtën. E jam aso marrë por, e ka për të jetë luksi, unë se di, unë kur e shoh që të makina mi pasu një anën, ma e pasu një shi motrën, shi gjysmën e Europës. Dhe më mi pas këjta. E ka vlla se si ja vlen, mami hymër burra, a kupton, po si ja vlen me i mu marrë këtu me dallavera. Gja Fire. Unë jam unë jam unë jam degeneru i parë ishte, po ne na bërë të motrat me na fut shpull mos me na kush shtyra, kuptimin e muhabetit. Jo, jo, shumë mirë të e thonë. Shumë mirë të e thonë. Gja Fire, mos i beso ati skeleturës me ata ku mu marrën e sot, personalisht, je betu në familje tane që ka mund punë me Jo. atë. Rëp shtëpi unë kur të bëj be familjen, të e di shumë mirë, unë nuk Ai ka shaj. me, ai ka me hy, ka me trajt, çdo sen ka me provu. S'ka lidhje se s'jam fëmijë unë o bish. O plak unë e kam audiencën, s'jam unë, nuk e kam audiencën që unë. Më kërkoj falje, më për, o të qisha, rëp, po, po jo më plak, se s'jam ti po be familjen unë rrenere. Se keq e mirë, unë s'jam as pa nënë, as pa babë, unë s'jam jetim, me bo këtë rrenë. Për që ata? Unë të uroj gjithë mirë, do me ta prit Drejt Zoti Fire, vëlla. E ta rujt Zoti djalin e shikën e që të kesh për zemër. Amin inshallah, drejt Zoti këtë këtë familje. Falje në emër, a kupton familjarët tu. Falje, Tash ne jena mësu në vaj lesh në njëri ditën le të shona ashtu na po familje që lidhje ka. e falje. Kështu që kur Zoti pranon falje, pi mu je i falë, truj Zoti Fire. Ciao, Respekt, vëlla. Nina valla. Ciao.